Jemi rikthyer pas publicitetit, jemi në studio për t'ju njohur me një çift që në fakt ka tërhequr vëmendjen në rrjetet sociale pasi djali ditën e ceremonisë të diplomimit të tij vendosi t'i propozojë dashurës së tij, teksa ajo kishte ardhur si e ftuar për ta ndjekur nga afër. Për më shumë do t'na tregojnë për historinë e tyre dhe jo vetëm, është Gledis Shabani dhe Naze Deda. Mirë se vini. Mirë se gjeta. Kënaqësi që jeni sot me mua, nuk e di sa e keni marr veten pas, nuk e di, më shumë vajza se sa ty, si ndjeni pas gjithë këtij vrulli që mori videoja? Tani shumë më mirë se sa ditën e diplomimit. Unë personalisht isha shumë e bllokuar emocionalisht. Okej. Edhe nuk e prisja fare. Ishte diçka, nuk e dija surprizën që organizoi Gledisi. Nuk e di, Gledisi është tip i surprizave? Deri diku. Deri diku, ha? Por është diçka shumë e bukur, ke krijuar një kurtim tek amfiteatri i liçenit, ha? Ke ka qenë atë. Ke bëhet ceremonia e diplomës, por gjithë shoqëria ime di çfarë tipi ka. Nuk është jam njëri shumë i hapur, jam pak serioz, edhe asnjë nuk e ka prit, paktën nga shoqëria. Ideja ishte, do me thonë, 3 orë para se të zhvilloj ceremonia, fola me koordinatorët e universitetit. Sa për i thash idenë, me dhanë hapësirën edhe gjithë shka skenarin direkt për disa minuta. E kuptoj. Ne ndërkohë po shohim me disa nga pamjet këti momenti kaq të bukur që keni realizuar. Gledis, përse vendose atë ditë? Çfarë ndodha atë ditë? Ti duhet kishe mendjen tek ceremonia jote, jo tek propozimi. Unë dhe Nazia kemi ndarë një datë për fejes tradicionale shqiptare, familjet, edhe duhet i bëja një propozim, por kisha shumë ngarkesë për shkak të diplomës, ceremoninë, të nesërmen kisha ditëlindjen, edhe duhet gjej kohën kur do, edhe data është afër. Okej. Edhe më erdhi moment, mora shoqërinë time, e tregova idenë, ato direkt ndan shtytësin e parë, dhe dali shumë bukur, e mora si me sportivitet. Edhe dhe ndodhi, ndodhi. Si e ke mbajtur, si e ke mbajtur sekret gjithë organizimin? Sekret ishte, nuk kisha vështirë sepse ishin momentet e fundit. Okej. Pra ishte periudhë kohë mund ta mbash sekret. Po vetëm familjarët e mi e kanë ditë. Edhe shoqëria. Edhe e ka organizuar gjithçka. Po unazën gjithë këto gjëra pranë 3 orë të fundit. Brenda 3 orë të fundit. Dhe unazën gjitha si ke pasur kohë tani? Unazën ja kam pas marrë si ide vajzës, si i pëlqen, edhe deri diku e kam pas selektuar çfarë do marr. Po gjitha kontakte direkt a ditë vetëm kështu. Ka qenë një ditë me ngarkesë, po ja. Kur kujton sot thua sa intense ka qenë. Ndërkohë teksa ne po shohim me pamjet, unë dua të shkoj tek psikologjia e vajzës, sepse ajo ka qenë për të parë ceremoninë diplomimit. Tën ndërkohë që u kthye vëmendja totalisht tek ajo. Vajza ka ditë vetëm që do vinte ta falenderoja, të bënin një foto. Edhe kom gulli shumë që unë të visha fustan të bardhë, sepse është ngjyra e tij preferuar. Të bëja edhe make-up, sepse më tha që do bëjmë foto për diplomimin, ta kem kujtim. Edhe më thash okay. Edhe më tha që do të zëftoj në skenë për falënderuar. E kisha pak me siklet, po pranova thash. Po që nuk e prisja domethënë. Pra ti e di që do i hipja në skenë, po, por për foto. Për një foto. Po, për një tani foto. Kur si ndodhi? Pra shkove për të marr diplomën dhe më pas e thërrite nazën? Jo, dolën 5 nxënësit ekselent të universitetit. Po. Edhe aty u tha do dal nxënësi 6, pak më veçantë nga tjerët, që do bëj disa përshëndetje. Okej. Veçanta. Edhe aty dola unë, përshëndeta pikë para familjes. Po. Pedagogët që i përshëndes të gjithë. Edhe pastaj ftova dashurën time që pak a shumë ja kisha tregu që do vinte. Sepse kështu i thash do bëhen edhe çifte të tjera që janë njoftë te universiteti, kisha bërë skenarin. Edhe erdi, kisha pikë pendova që ndoshta s'do vi, edhe ja kam bërë shumë me dorë hajt. Nuk e dëgjove për fillimisht emrin tënd? E dëgjova, po e bëri dhe me dorë, hajde, e miratoj. Teksa ti po shkoje, të shkoj në mendje që diçka do të ndryshe se sa thjesht një foto? Vetëm kur vendosi këngën, do më thënë edhe gjithë publiku po brohëriste shumë. E kuptuar. Edhe aty ndoshta, John Legend, All of Me. Okej. Atë moment? Në atë moment e prita, disi, po pastaj kur e pash, domethënë aktin vërtet, aty u bllokova. U përgjigje? Nuk punoi mikrofoni. Të bëri pyetje herë sepse ndodhi dhe shpeshherë që ndëron, po ngjoj vetëm natë. Nuk punoi mikrofoni, edhe nuk u dëgjua nga të tjerët, vetëm nga ne të dy. Se kisha shumë emocione, në atë moment nuk e di.
Ato po më thonin publiku puthe, unë pare. A se ke puthe fare? Nuk kam gjuhë. Në puthe në balë, edhe bën balëzimin e fundit aty. Balëzimin, paga shumë ato që kisha një ide, po emocione shumë. Si e vendose për këtë propozim? Pra, çfarë të bëri që ju jeni shumë të rinjë, nuk e di sa vite keni të lidhur? Kemi 3 vite. 3 vite të lidhur, jeni njërë në universitet? Jo, ne jemi në një fondacion barmishësie, Shqipëri është fundjava ndryshe, edhe unë jam pjesarë të fundjava ndryshe për 5 vitesh, edhe... Edhe i njërë atë? Dërsa unë kam 3, edhe duke qënë se isha e re, falë një shoqe, u bashkuam disa grupe, edhe dolem në kafe një dit. Edhe Gledi si nuk e njihja, atakova dite, edhe Gledi zgjodhi pikërisht të ulej për balë meje, se donë të më njihte më tepër. Në fund fare, Gledi pagoj gjithë kafet, edhe unë i tha që do kam bërë një kafe. Edhe kjo ishë takimi onë i dytë, do më thëmë për pak... E ke fëtuar disi ti për kafe, dhe se hapin e pare ka bërë Gledisi. Po, këmkullë të tipikë. Êshtë, po, edhe kjo është si shqiptarë, të? Tipikë. Ma ke borç, këshu që herën tjeder, edhe... Rovë së bepi tani, e? Ndërko, unë njohët kafja i parë dhe dytë erdi në këtë rast. Si ishte biseda? Qëfar të tërhoqit e kë Nazia? Nazia, momenti parë, mund të themi ishe deri diku dashuri më shikim parë, edhe ajo vinte gjithmonë rrite, shtohej, gjithmonë sa herë fliste, ajo shtohej. Sinceriteti, matë për sytë saj, edhe shumë gjëra, shumë gjëra. E vendose shpejtë për... Nuk kishe nevoj për ta mendu shumë, sepse ashtu ishte. Rajet e zemës funduan shpejtë, a? Nuk është për... Kjo është... Për të zjatë. Gjusma ime. Për kuptoj. Ndërko ti, qëfar për te Gledis? Gledis më përqejo shumë së pari parqitja jasme, se është e para, impakti para, pas taj i qetsia që komunikonte, fakti që shikonte drejt në sy, shumë i qetë, shumë i qartë, edhe cilësia që ka në sy. Ka qenë letë për ta quar për para lidhjen tuaj, qoftë edhe me prezantimin me familje, qoftë edhe me sfida që keni pasur, si ka qenë fillimi kur filluat lidhjen, me pas dal nga dal e prezentuat njëri tjetërin për familje? Ishte edhe periudha e karantinës, që neve në ndimoj faktikisht se gishim më shumë kohë për njëri tjetërin, pavarësisht se nuk takoheshim, po është gjë shkoj mirë, pavarësisht gjëllë e prove. Edhe duke qënë se ne si qëllës kemi komunikimin, për kratë e profesionit tim që jam një psikologi arshme, edhe gjithmoni sërëm gjërat dhe jemi përmirësim të njëri tjetërit. E kuptoj. Si ka reaguar familia jote kër i këtë reaguar për vajzën? Familia ime, normal, për herë të parë kam tregu mamit, edhe ajo kam prezentu, i ka pëlqyë shumë edhe gjithmoni familia kam qenë për shtetje, i ka pëlqyë gjithë kohës edhe e kanë ditë se qëfar zjetje është dë bëjon dhe rediku dhe... Kur i tregove për propozimin, qiko, do bëj këtë. Nuk e kanë ditur? Nuk e kanë ditur? Asa ta? Tashtë ja kanë vendosë momentet e fundit. Babi nuk e dinte, i tharë shkëblica lule. Shkëblica lule të barta, një kështë atë në të kushit. Okej. Dhe tharë, pësi morit barta, pëse ta që do të kushit? Tashtë do i propozoj. Po të pëse së më the, nuk e dinte. Deri momentin e fundit, edhe e ka ditur. Duhet të kuptoj edhe pak psikologjin tënde, sepse vajzat zakonisht e imaginojnë, ndërrojnë këtë momentin e propozimi. Ti kishe parë ndo një video edhe ja ke quar në privat Gledisit, sa bukur kështu e sa bukur ashtu? Unë në fakt gjithmoni kam thonë dua propozim, po që këto propozimet bazike që janë në detë, ma nuk më përqenë. Klasike shumë. Shumë klasike dhe shumë bazike. Edhe i kam kruar gjithmonë një gjithë të veçanë. Okej. Po që prapë, do më thënë, në ceremoninë diplomimit të ati, nuk e prisja. Nuk e prisja. Paktëm të ke imja. Okej. Qëfar do doje ti? Ti them plajë në këto vëndë nuk këtë dëshiroje. Po të liqenë artificial, si të duke. Ati ishte vëndi perfekt, duke qënë se diplomohi, edhe shumë bukër. Të pëlqeo. Si undjeve Gledis kur more ponë? Nuk besoj se prisje përgjigje tjetër, se zakonisht ku bëhet propozimi e kemi të sigur të përgjigjen. Ajo ishe sigur përgjigja, po ajo shumë emocioni ishin aty sa se nuk e ndajt dhëtë. Si reagoj publiku atë moment, qëfar digjonit? Publiku gjithë komendit pozitive pa fund, rjetët sociale, nuk kemi asë shumë të rjetëve sociale, flasë për vetë në faktën, nuk kam pas asë faqe... Shumë mirë. S'ke pas as Instagram, as gjë? Instagramin e kam pa me 200 followers, TikTok jo. Nuk është
Po i kam pa gjithë shumë pozitivisht. Po ka pasur ndonjë koment, Bobo Kledic që na bëre tani, gjithë meshkujt duhet bëjnë diçka të veçantë, se ndodh kjo, ëh? Po vajzat, mua personalisht më ka komentuar, më bëhet ç'na bëre tani, duam dhe ne propozime, madje më ka nisur shumë foto duke qar, duke u përlotur nga videoja. Edhe u emocionova sërish, domethënë, se unë momentin e parë u bllokova dhe nuk qava. Të nesme, pasaj kuptova se çfarë rëndësie kishte pasur. E gjithë organizimi, çfarë kishte ndodhur. Deri, nuk e di, pas këtij propozimi, si keni planet? Tani ju sapo jeni diplomuar, jeni shumë të rinj, normalisht planifikoni të ardhmen bashkë, më tregoni pak si keni planet. E, planet kemi përpara edhe 2 vite master. Shpresojmë të dy jemi në kërkim të një pune. E para është puna, pastaj ne student jemi, Tiranë, unë jam me qera Tiranë, edhe shpresoj me hapet e kohës, marrë një apartament tonin e gjitha me kalimin e kohës. Kemi nduar të bashkjetojmë bashkë, pas datës 24. Pas datës 24 ka një... Në të bëjmë edhe një fejes tradicionale, okay. Edhe pastaj. Super. Çfarë tha familja jote se nuk të pyta Anaze kur pan propozimin? Në fakt ishin habit shumë, nuk e kishin pritur, sepse unë nuk kisha dërguar vetëm një pjesë ku kërcenin ballëzim. Okay. Edhe nuk e dinin domethënë propozimin. Okay. Dhe pastaj kur shkoha në shtëpi ja tregova, edhe u përlotën natyrisht, edhe u bë shumë qefi domethënë. Dhe fejesën si e imagjinoni tani, si e keni organizuar? Fillimisht me familjarë. Ajo është. Pastaj t'ju pyes për dasmën, është herët? Është herët. Është herët. Betimi të propozimi. Betim të propozimi. Tani, ka pas durat përveç Unazës? Po, të nesër me kisha ditë lindjen. Durat, ja bërë ti. Ja bëra unë durat. Durat i ke bërë? I bëra orën. E një orë. Edhe një veshje. Mendojnë që, duke që se një të rinë, mendojnë që ishte e shpejt gjithka, pra nuk patat ato frikrat, si të mos për një vajzë, mos po nëzitohem, mos po ja përgjigje të shpejt, më basë se fejesa shumë herët. Po them këto mendime që vinë në një herë në mënd. Naturisht, se mua mi kanë thënë të gjithë të jeshë shumë e re, për që besë që kur gjenë personin e duhur, edhe kur e mendojnë jetën së bashku, pse jo? Se të vonosh. Edhe sot është fatë gjesh një vajzë, më thonë, për mu, personalisht, të mirë. Se kam, mosha ime është 24 vjeç. O, është fat, edhe nuk është aq. S'ke pse ta abonosh. Keni pasur ndonjë koment negativ në rrjetet sociale se njerëzit e lëshojnë ndonjëherë dorën me negativitetin, ëh? Personalisht unë si kam lexuar fare. Ka pas shumë ngarkesë. Ndërsa nuk e di. Unë thjesht një koment të vetëm se përgjithsisht kanë qenë vetëm pozitive, fakti që pse kisha zgjedhur fustan të bardhë, duke sikur unë e kisha ditur, domethënë, dhe kjo ishte e vetmja gjë, po që se mendoj si negativ fare. Ti kishe ditur deri diku për foton, jo për propozimin. Për foton, jo për propozimin, po që nuk e mendoj fare. Kjo është diçka që përgjithsi komentet pozitive unë. Kur mbaroi ceremonia, erdhen u ofruan njerëzit si çfarë ju than? Shumë urime, ti e kjo vajza, të kam bërë disa video, më jepim në Instagram, po t'i dërgoj. Një pedagog i Gledicit në qerasi. Ishte hera parë që ndodhte kjo gjë në universitetin tuaj, pra hera parë që bëj një propozim publik? Hera parë. Atëherë që keni të veçantë, domethënë jeni do mbajeni mend gjatë për i gjej rastin t'i falenderoj të gjithë pedagogët për të që ndodhi, sepse ishte për shtysa atyre, planifikimi atyre, gjitha ishe... Merita atyre, pa tjetë pa një komplot, nuk mund të shkoj mirë një propozim mirë. Unë në fakt dua t'ju uroj jetë lumtur tani më, edhe në karirën tuaj, pa tjetë Gledis Naze ishte knajsi që ishte sot me mua në studio, dhe faleminderit edhe njerë që ndatë me ne. Faleminderit t'ju. Ishte knajsi. Ne do shkojmë në pak minuta publicitet, shihemi pas pak.